Neve na ka shkatru pësi që kështë, edhe moralisht. Ta shë, na dollëm qytet, edhe dëmonë për si familjen në këqyri njerës në një sytë keqë. Edhe pësë s'kam bolës. Neve na ka qitë një pyra për si familjen një hije zëjës. Një hije zëjës pa asë një argument. Po në opinion, njerës, dëmonë njerës nuk e dinë kush je. 90% njohin, po do nuk dojnë as me ditë vërtetën, po do në media edhe thët që familia e terroristit. Ka pos rase që ka dosh njerë me nathirë për mja kry punë, ku për e ka kuptu, dhe mua nga ka refuzu. Këtu që ne kam bo, veç i shola zëti ne i pagun, se këtë hje zëjtë që ne ka qitë, është zërë më kompenzu tja. Nuk i përkrom këtu organizatat terroriste, edhe nuk ka vlojë në Dubaj me këtë aktahus që është edhe i ngarkun me to. Ta që jam të punu është në regullë krejtë, e këmë pasë mundësinë që në tjenive të gjysë, më kryjë sënë terroristë, po së këmë kryjë hala, dhe asë që e kam nënën në kryjë. Jam interesumë me vazhdu jetën normal dhe jo në vlojë njerësë. Thank you.